realizuar këtë festival. Drejtuese vokali, Marsona Tace. Incizoj vokalet, Ildi Bora. Koreograf, Deniz Nërmyshi. Udhëheqës artistik, Adrian Nërmyshi. Shkruar skenarin e këtij festivali, Lejdi Shqiponja. Një duar trokitje shkolle për bashkim me kryetar Klodian Tace për mbështetje financiare që do të japë për krijimtarinë e këtij festivali. Juria që do të bëjë vlerësimin e këngëve për bëhet nga Armando Flloqëri, kryetar jurie, tenor në teatrin e operës dhe baletit, gjithashtu qytetar nderi i Gramshit. Luljeta Bici, antare, mësuese muzike në shkollën 35 vjetori të Çlirimit. Ardiana Verushi, mësuese muzike në shkollat e qytetit. I uroj punë të mbarë juris dhe vazhdoj me këngët. Ftojmë në skenë Vogulush.